Ekra tjetra. Të gjithë kemi parë se sa shumë kemi punuar ne këto 4 vitet e fundit në Tiranë. Kemi prishur shpinën e Bedriut e nxorëm zgupthi bashkë me fëmijët. Prishëm shpinën e Astritit, Vjollcës, Mozës, Qemalit. Por ashtu siç kemi prishur, edhe kemi ndërtuar. Unë kam ndërtuar një vilë, Edi ka ndërtuar një bunker në Surel. Braçe Çamaroku ndërtoi një shtëpizë në Pyll dhe jeton aty me 6 vëllezrit e tij që janë minator profesionist diamantesh. Elisa rindërtoi hundën, ndërsa Sajmiri po ndërton burgun e tij personal 2 herë më të madh se sa i Pablo Escobari. Nëse doni që Shqipëria të bëhet, atëherë duhet keni parasysh vetëm dy gjëra. Si fillim, mos e shit votën.